Vritet në një sulm majror të forcave të NATO-s njëri nga djemtë e liderit libian Muammar Gaddafi. Burime pra rebelve në qytetin e Bengazit bëjnë të ditur se i biri Gaddafit, Kamis, gjeti vdekjen nga një sulm në një qendër operacionesh në Zliten, 150 km në lindje të Tripolit. Gjatë aksionit mbetën të vrarë 32 persona. Kamis, 28 vjeç, ishte djali i vogël i udhëheqësit libian, komandanti brigadës 32, që është vendosur në vijën e parë të frontit kundër kryengritësve, të cilët e thërrisnin me Nofkën Kasapi. Sulmi NATO erdhi disa orë pasi regjimi i Gaddafit shoqëroi gazetarët në një tur në qendër të Zlitenit për të hedhur poshtë zërat e rebelve, se qyteti ndodhej në rrethim. Lajmi për vdekjen e Kamis qarkulloi në muajin mars, kur avionët e NATO-s goditën tanket e brigadës së tij që marshonin drejt Bengazit, por disa ditë pas publikimit të lajmit ai u shfaq në publik. Kjo është humbja e dytë për kolonelin, i cili humbi një tjetër djal nga bombardimet e NATO-s. Saif al-Arab gjeti vdekjen së bashku me tre nipërit e kreut libian në muajin maj dhe lajmi u konfirmua nga regjimi i Tripolit.